Mirëmbrëma në studio, mirëmbrëma i bukuri. Dhe ti e bukur si gjithmonë. Si ishte kjo javë për si Kosovën? Njëre pas këtë bërë panelin atje, më të mirin, deri më sot, se ka shumë njerëz që i dumë në Kosovë është dëfrimi, që e përshëndes shumë. Pas ta e kemi dhe zëtri Hoxhën që e dëgjojmë me shumë vëmendje. E shi që gizën me Atalantë, Dani, e shi që gizën me Atalantë. Apo? Mirë, kështu, është, në fakt kemi tashmë një ndryshim pozitash në Superligën e Kosovës, pavarësisht që Ballkani kishte rastin, këtë rast e kishte shumë shkëlqyer që qëndronte në vendin e parë, por ja që bëri një lëshqitje, të cilën nuk e prisim as ne gazetarët, për faktin se kur bazohemi tek skuadrat që e ka. Edhe është kriju një farë lloj, kemi një lloj sikur konfuzimi pak sa në Superligë. Për faktin se tani kur vijnë trajner të rinj, të cilët zëvendësojnë trajner që nuk kanë bërë punë të mirë deri më tani, në rastin konkret të Ballkani, i cili me humbjen e fundit bledi shkëmbi thasë që e marrë përgjegjësinë për humbjen e ndeshjes së fundit, me thënë të drejtën, unë pak jam konfuzë se kur vjen një trajner, ai është punësuar që të marrë përgjegjësinë për suksesin ose fitoret e radhe, se jo për humbje, se për humbje kishim trajnerët që u largun, do me thënë, edhe u përshëndetën. Kështu që është një lloj konfuziteti që është kriju, po si do të qoftë, ndoshta kjo bën edhe më interesante Superligën, dhe kemi vazhdimisht vendi pari, dytë dhe tretë, sa kalon e dytë, një sa kalon e të parin, dhe me thënë të drejtë nuk jemi duke di se qa është duke ndodhë me pjesën e dytë dhe të kampionatit. Me shkëmbin? Se duket sikur... Nuk është puna që i kemi kapë shkelë, se nuk është në pytje vetëm shkëmbi, është në pytje për shambull dhe trajnerit. Batut, po. I drejtës. Po, unë nuk e kam kapë keqë, unë më shumë, nga ndoshta pse jam tifoze, me thënë të drejtën e punës, se si të në shkëmbi, pa ku mërzita që lëshoj vendin e parë, për atë thash, e kishtë shansë që të qëndronte, se po ja shoj dritës vendin e parë, drita nuk të falmë, sepse drita është një skuadrë e cila din të menaxhoj rezultatet, si intereson loja e bukur. Qiqe, kemi dhe këtë klajdi sot këtu në studio, këtë menaxherin e... Ndryshe nga Ballkani, sepse Ballkani Manush, përfaqëson vllaznin atje. Siç është vllaznia këtu, është Ballkani që ka dhënë buri kampionatit. Po drita, ndryshe nga Ballkani, menaxhon mirë dhe arbitrat. Edhe vitet e tjera. Përshëndeti ty ngrohtësisht, po ti ishe zënë me Atalantën. Po sigurisht. Përgjigje ngrohtësisht. Qeqe salutimin. Absolutisht. Qeqe, kemi këtu dhe menaxherin e Açaj Uan që po bën namin Kosovë. Shihet çik fytyrën. Ja ku e ke Klajdit. Dhe më përshëndet pak kosovarçe. Që të fytyra tregon suksesin. Faleminderit. Ka, kush ka thënë se të vishesh me këtë ngjyrë? Çfarë përfaqëson kjo ngjyrë që e vesh? Rënjët e bimës. Mund të mos përgjigjesh, se çka shumë intime si përfaqëson logon e firmës. Logo në firë. E afrova. Qeqe, falenderoj, përqafojmë nga Tirana. Qeqe, bukuria e Radio Kosovës. Ashtë? Qeqe, është bukuria e Radio Kosovës.